Sot jemi dedikuar në kohë të plot familjes, ashtu sikur se ka paraprirë edhe Genta me dy të ftuarit e saj, ne kemi kënaqësinë që këtë diskutim tash vendosim tashmë këtu në studion tonë. Natyrisht, e thashë pak më parë, nuk do të mjaftonin orë të tëra për të referuar institucionit familje, ndaj kemi kënaqësinë që ta shohim në një aspekt paksa më profesional dhe më të zgjeruar me mikeshën tonë dhe tuajën Entela Binjaku. Mirë se vjen Entel. Mirëmëngjes. Faleminderit që jeni sot për të folur për një temë të rëndësishme pa diskutim, delikate por edhe e bukur në të njëjtën kohë. Po, mua m'vjen shumë mirë që më keni përzgjedhur për këtë temë, sepse tani po kujtoja se temën time të diplomës unë e kam bërë në sociologjinë e familjes dhe veçanërisht kam qenë përqendruar tek raportet prindër-fëmijë. Kështu që sot sikur është një lloj u riktheve në kohë, në retrospektivë. Më duk pak sentimentale kjo temë edhe e parë kështu. Dhe është shumë interesante, na vjen mirë që ti e ka që përfshirë në lidhje me këtë temë, ashtu sikur se të gjithë temat që ne zgjedhim të ndajmë me ju, por a është sot institucioni i familjes i fort në shoqërinë shqiptare? Një pyetje pak e rëndë për mëngjes, po. Ja, pyetja përfaqëson një mendim real dhe për në këtë rast je shumë në rregull. Mendoj që familja shqiptare ndodhet përballë sfidash të vazhdueshme, të përhershme në këto dy dekada, shpesh herë të panjohura, shpesh herë të ditura, por ndoshta jo të trupëzuara kaq shumë. Këto sfida mund të përmend disa, siç është varfëria, siç është papunësia, siç është pasiguria për të ardhmen, siç është pamundësia për të mbështetur ekonomikisht pjesëtarët e familjes, siç mund të jenë sfidat e një jete shumë frenetike jashtë saj, të cilat herës e përpiqen të depërtojnë brenda kuadrit familjar dhe kjo e bën deri diku familjen shqiptare më vulnerabël se ajo ka qenë dy dekada më parë. Pra duket se janë krijuar hapësira vështirësie edhe më shumë me kohën e modernizimit ku natyrisht pretendojmë se emancipimi ka ardhur dhe jemi më të hapur. Në fakt kjo përkthehet në një sër problematikash ndaj të cilave familja është më ekspozuar apo jo. Po, shumë e drejtë. Natyrisht ne nuk kemi se të jemi dramatik në këto që themi. Është më mirë të jemi realist, sepse në këtë mënyrë, duke diagnostikuar disa problematika, ne mund të japim disa sugjerime dhe të ndihmojmë aty ku mundemi. Po, çuditërisht ose në mënyrë paradoksale, jeta ka krijuar shumë lehtësira, por bashkë me to ka sjellë vështirësira të reja, për cilat ne s'kemi qenë përgatitur. Ndoshta kjo është sfida jonë më e madhe. Pra, ajo çfarë po ndodh familjes, ne s'kemi qenë të përgatitur se mund të përballeshim një ditë. Në këtë kuptim do të thoja të huajësimi pjesëtarëve të familjes me njëri tjetrin. Pra njerëzit brenda një familje komunikojnë më pak, shkëmbejnë më pak mendime, e dëgjojnë më pak njëri tjetrin, i japin më shumë kohë atyre çfarë ndodh jashtë familjes sa brenda, sa shqetësimet e jetës jashtë familjare janë më të shumta dhe janë më të larmishme, më të shumëllojshme dhe ato për cilën brenda familjes duke e krijuar dashje pa dashje familjen shqiptare si një vatër hera herës me tensione të larta. Por ne duhet kemi parasysh që këto janë krahasime që i bëjmë me dy dekada më parë kur struktura familjare shqiptare ishte e ndryshme nga kjo e sotmja. Ne kemi qenë mësuar dhe rritur në familje të mëdha ku 2-3 kurora jetonin brenda të njëjtit kulm, nën të njëjtin kulm, ndërkohë që dita e ditës janë duke u rritur familjet bërtham, por dhe ato monoparentale, me një prind të cilat janë bërë edhe këto më të shumë ta në numër, dhe që kanë vështirësira të cilat fare pak dëgjonim se ekzistonin, apo se i kishin familjet monoparentale para viteve 90. Kanë qenë më të pak ta, të kuptohemi. Pra është pak sa e vështirë ta mirëmbash institucionin familje në ditët e sotme? Do shumë kujdes, do jashtëzakonisht shumë kujdes, sepse është institucioni thelbësor, më i rëndësishmi i cilës do shoqëri. Dhe në këtë kuptim, sa më emancipuar të jetë një shoqëri, sa më e mirëqen të jetë ajo, sa më e vëmendshme të jetë ndaj kauzave sociale që ka e gjithë shoqëria, përfshirë këtu edhe sfidat e familjes, aq më në qendër të vëmendjes ndjehet familja dhe aq më shumë kujdes tregohet ndaj saj. Po çfarë ndodh? Ne shikojmë në shoqërinë aktuale shqiptare që ka shumë probleme ka individi shqiptar, sa kur është edhe i lidhur në familje, problemet individuale, si kur shumë fishojnë njëra tjetrën, me pjesëtarët e tjerë të familjes, dhe ato fillojnë pastaj dhe shkëmbehen njëra me tjetrën, dhe detyrimisht situatat brenda familjare bohen gjithmonë më të tensionuara. Nga ana tjetër, ka disa institucione cilat janë inekzistente, për shumë tek ne, që bota e emancipuar i ka. Pra nëse ne themi se jemi duke jetuar sot, një situatë post
shoqëri mase, domethënë, siç janë shoqëritë e tjera, nuk kemi po ato institucionet kujdesin ndaj familjes siç kanë shoqëritë e tjera të emancipuara. Mm-hmm. Për shembull, ne nuk kemi qendra këshillimore për çiftet në krizë. Ne nuk kemi qendra të kujdesit të këshillimit psikologjik për çiftet e reja, ato që presin të krijojnë familje. Ne nuk kemi qendra komunitare, domethënë pranë komunitetit, për të depistuar se ku janë problemet, ku janë familjet më me probleme, të cilave mund të vim në ndihmë përmes këtij lloji. Pra, përfshijmë edhe si kulturësh ideja, se ndoshta në nisma organizatash janë mundësuar të tilla këshillime, por kultura jo ndoshta nuk ndërgjeson ai shumë sa për të shkuar vetë për ta kërkuar. Po, nëse kjo nuk bëhet një kulturë mbarë shoqërore, nëse nuk vjen e brendshme nga vetë shoqëria si nevojë organike për të qenë e vëmendshme ndaj problemeve të familjes në mënyrë që ta ruajmë familjen shqiptare, sa do të punojnë në organizmat e shoqërisë civile, sërish ato nuk arrin dot të depërtojnë të gjitha shtresat dhe nuk kanë mundësinë që të shkojnë në çdo cep të Shqipërisë, sepse në vërtet themi jemi duke folur për familjen shqiptare, po familja nuk është vetëm urbane, nuk është vetëm familja kryeqytetase, nuk është vetëm familja e zonave të mëdha urbane të vendit. Familja jeton, familja shqiptare gjendet në çdo cep të këtij vendi dhe çfarë problemesh ka një familje nuk i ka një tjetër. Çfarë profili problemesh kanë pjesëtarët e një familje nuk i kanë pjesëtarët e familjes. Janë të ndryshme, sikomos të largohemi nga Tirana. Mos ndoshta Entel gjithmonë më tepër sot shohim individë të cilët e jetojnë jetën e tyre dhe kërkojnë ta jetojnë të pavarur edhe pse në një moment të jetës tyre kthehen kokën pas dhe thonë s'është gjë më e mirë që un kam bërë. Ndoshta ky individualizimi i shoqërisë po e zbeh pak çështjen e familjes duke u hapur më tej me vendet e tjera, duke patur eksperiencë, po sigurisht hapja në vitin 90 bëri të vetën. Dhe ndoshta ne kuptuam liberalizimin pak gabim që okay, unë mund të divorcohem në momentin e parë që e mendoj një gjë të tillë dhe nuk më bën përshtypje, unë duhet largohem nga prindri dhe nuk kam më detyrë t'i mbaj ata sepse kam jetën time individuale. Jo, rallit dëgjojmë sot që ka debate të tilla, qoftë për fëmijët, por qoftë edhe për hyrjet e reja familje, dhëndri, nusja e të tjerë, që kanë një lloj fryme. Unë nuk dëgjoj shpesh që të thuhet për shkakun nga një vajzë re që unë do të celebroj dashurinë time, por do të jetoj me familjen e tij, do të respektoj familjen time të tjera e të tjera. Nuk e marr një shembull për të thënë që është mirë edhe ky rast, por mohimi më një herë shumë sigurisht që nuk është mirë. Dëgjoj Klevis, kur unë fola për këto anët e panjohura të shoqërisë që po jetojmë, patjetër fjalën e kisha edhe për ndryshime në raportet e reja që ne krijojmë, krahasuar me ato që kemi qenë mësuar. Në këtë kuptim, shumë nga qytetarët shqiptar kanë jetuar situata nga më të ndryshmet në këto dy dekada, të cilat kanë ndikuar dashi pa dashje në formimin e tyre, në personalitetin e tyre, në aspiratat e tyre për jetën. Në këtë kuptim ka qytetarë të vendit tonë të cilët mendojnë se individualisht mund të zhvillohen më mirë dhe kanë lënë pas dore angazhime familjare të cilat nuk do duhet i kishin lënë. Ka qytetarë të vendit tonë të cilët divorcin e kanë quajtur zgjidhjen e parë të vetme të mundshme dhe të menjëhershme. Ka qytetarë të tjerë të cilët janë përpjekur në mënyra të vazhdueshme deri në vetë mohim ta ruajnë familjen pavarësisht se çfarë jetonin brenda saj. Ka qytetarë të tjerë që kanë një uniformë të re të organizimit të stres familjare, e cila nuk është më 2 kurora në një kulm, por 2 familje që jetojnë pranë njëra tjetrës dhe kanë një lloj lidhje organike edhe në distancë me njëra tjetrën. Pra këto janë të gjitha forma të reja, forma të ndryshme, se si manifestohet sjellja e një individi diku nuk manifestohet në një rast tjetër, por bie dakord me ty sa i takon faktit se ka disa njerëz të cilët nuk e kanë kuptuar si që duhet lirinë e të zgjedhurit të tjetuarit në një kulm apo të tjetuarit vetëm. Mendoj që dita e sotme, si ditë botërore e familjes, ka nevojë të përcillet si një ditë homazhin ndaj të gjitha atyre përpjekjeve të titanike që bëjnë familjet kudo në botë për të qëndruar së bashku dhe për të përballuar sfidat e shoqërisë aktuale, të cilat janë nga më të ndryshmet. Të mos harrojmë ne sidomos që jemi rritur edhe ne të tre. Jemi rritur në një format tjetër familjar, ndërsa fëmijët tan do të rriten apo po rriten në formate të reja, shumë më tolerante, shumë më demokratike, por sado t'u jepet përkushtimi maksimal, sfidat që përballen prindrit
janë të ndryshme nga to me cilat janë përballur prindrit tan në ato kohë. Pra nga brezi në brez ndodhin ndryshime, dhe nuk pritet kohë gjatë për të ndodhur. Dhe tek ne kanë qenë shumë të shpejta. Në fakt, dhe të pa, të pa imagjinueshme. Në diskutimet që bëjmë shpesh me miqtë të huaj, të cilët nuk janë shqiptarë, atë çka ata vlerësojnë më tepër te shqiptarët që vijnë këtu edhe e shohin është familja. Ata thonë ju keni një fat shumë të madh që këtë institucion e keni ende, ekziston, sepse në botë institucioni familjes nuk ekziston më në shumë vende të botës. Megjithatë neve jemi brenda edhe gjithmonë shohim atë anën pak të errët edhe pse mund të duket nga jashtë që është një gjë shumë pozitive. Më ka ngacmuar gjithmonë ideja që ndoshta krijimi i familjes në moshë të herët, në moshë të vogël që në Shqipëri për fatë keq që ekziston, sepse ju e thatë që nuk është vetëm Tirana, janë edhe rrethet ku më shohim çifte të formohen 19, 16, 17 vjeç. Është ky një problem? A mundet që një kjo është një pyetje më naive që mund të ekzistojë, pa a mundet një 16, 17 vjeçar të drejtojë një familje, të krijojë një kurorë dhe të jetë çift? Ju me të drejtë bëtë këto pyetje dhe unë po kujtoja të famshmen 14 vjeç dhëndër, e cila ka qenë një komedi që ka përcjell një mendësi. Dhe jo më kot. Ajo 14 vjeç dhëndër sigurisht nuk ka qenë një skenuar për përcjell një situatë martësore, por unë e gjej shumë aktuale filozofike, po më kot në çdo kohë. Po, po. Jo argument. Sot do të ishte një komedi e zezë, e cila godet. Kështu që është dramatike për shumë çifte që lidhen së bashku, japin, krijojnë këtë institucion kaq të rëndësishëm në mosha shumë të pamaturuara, kur ende kanë etapa për të djegur vetë, për të jetuar vetë, si çdo i ri apo si çdo e re në këtë botë. Se sa ja dalin që ta mbajnë në mënyrë të vazhdueshme këtë institucion familjar të sigurt, të shëndetshëm, unë këtë nuk besoj se e shoh shumë, por le të mos i paragjykojmë. Më mirë, njerëzit le ta bëjnë të zgjedhje në momentin që mendojnë se mendërisht janë të aftë dhe të maturuar aq sa duhet për të marrë përsipër përgjegjësi për jetën e vet, jetën e partnerit dhe jetën e atij institucioni që krijojnë së bashku. Mos folu pastaj për pasardhësit, të cilët natyrisht kërkojnë angazhim të ri. Dhe së dyti mendoj që ka nevojë familja shqiptare të shikojë jo vetëm divorce, të cilat realisht janë rritur. Po të krahasosh të njëjtën periudhë të vitit 2014 për shkakun me vitet më parshme, do ta shikosh që numri i çifteve që i drejtohen zgjidhjes është në rritje, por unë mendoj që shoqëria ka nevojë të shikojë edhe shembuj shumë të mirë familjeve të shëndosha, të cilat pavarësisht të vështirësive me të cilat gjenden përballë, ja dalin të qëndrojnë pranë njëri tjetrit, të japin besim kurajo dhe vazhdimsi institucionet që kanë krijuar. Ne në fushën e sociologjisë flasim shumë për funksionet e familjes dhe disfunksionet e familjes. Ndoshta është momenti që të përcjellim disa nga këto funksione të cilat familja i ka obligim, detyrim të kryej si institucion. Në këtë kuptim do të thoja, funksioni i parë shumë i rëndësishëm i një familje është funksioni mbështetjes ekonomike për pjesëtarët e saj. Pra, si rezultat i këtij angazhimi ligjor, të njohur të mbështetur nga shoqëria, që njeh pra martesën, institucionin që ajo krijon, familjen, pjesëtarët e familjes e kanë detyrim të mbështesin ekonomikisht njëri tjetrin. Së dyti, pjesëtarët e së njëjtës familje kanë si detyrim mbështetjen emocionale për njëri tjetrin. Së treti, kanë angazhim funksionin riprodhues, kanë angazhim funksionin seksual, kanë angazhim funksionin e suportit psikologjik për njëri tjetrin. Sepse në çdo rast që ne shikojmë që një familje ka diçka që nuk shkon, duhet të kuptojmë që këto funksione tashmë janë disfunksione. Njëri prej tyre ose dy apo të gjithë së bashku kanë filluar tashmë të devijojnë dhe t'i krijojnë një premis familjes për zgjidhje. Edhe po të shikojmë të gjitha rastet e familjeve të suksesshme që ne i shikojmë nga jashtë që qëndrojnë së bashku, mbështesin njëri tjetrin, pasardhësve ju krijojnë një mjedis shumë ngrohtë familjar. Këto janë familje që në përgjithësi mbështeten në një angazhim shumë të madh ndaj asaj që kanë krijuar, një komunikim të vazhdueshëm mes partnerëve dhe mes pjesëtarëve dhe në përballimin e sfidave së bashku. Në çdo rast që ne shikojmë familje tek të cilat situatat nuk shkojnë kaq mirë, ne kuptojmë se aty një nga këto funksione nuk është në rrugën e duhur ose kuptojmë që funksioni i
komunikimit thuaj se ka humbur fare, ose kuptojmë që njëri nga pjestarët apo partnerët ndjehet i vetmuar në kauzat e jetës dhe nuk ndjehet i mbështetur nga të tjerët për t'ja dalë mban atyre kauzave që pun fundi themi kauza jetë, por nuk janë më individuale, janë edhe familjare. Ose shikojmë që partnerët kanë nisur me styre një lloj divorci emocional, pra nuk ndjejnë më për njëri tjetrin, ose shikojmë që kanë nisur një lloj divorci psikologjik, nuk mendojnë më për njëri tjetrin, mendojnë për hapësira të tjera. Dhe këto përbojnë premisa për t'i orientuar këto familje drejt zgjidhjes. Prandaj ne, duke ditur këto situata, duke ditur se si ndodh një zgjidhje, se si hyn një familje në krizë, le të punojmë më shumë në mënyrë të tillë që individëve t'u krijojmë mbi të gjitha besimin tek vetja, të kontribuojmë që sfidat ekonomike të mos jenë vetëm sfida të tyre, por ato të kuptohen si një si sfida shoqërore për të cilat shoqëria ka angazhimin të ndihmojë. Le të punojmë më shumë që fëmijët e një strehe familjare të jetojnë në një çati të ngrohtë me dy prindër që kuptohen, dy prindër që e ndjekin njëri tjetrin, që nuk i ndajnë vështrimin njëri tjetrit, dhe le të punojmë më shumë që edhe shoqërisë të krijojmë institucione ku të di tjetri ku të drejtohet në rast se ka një hallë dhe se nuk mund ta zgjidh as me të afërmit as me familjarët. Pra lini si nevojë, më së shumti. Duhet, patjetër. Mund të themi me të gjitha këto argumente se ndonjëherë edhe kompromiset e mbajnë gjallë një martesë apo jo, është e pamundur. Mbajnë institucionin, atë që është firmosur. Por jo marrëdhënie, por jo emocionalisht, po. Mendoj që emocionalisht ato janë familje të cilat e kanë humbur njëri nga këto funksione që unë folja. Edhe martesa një lloj kompromisi është në vetvete. Bijem dakord, bëjmë një kompromis që marrje përgjegjësisë. Kompromis. Në themel, çfarë ka ky kompromis? Ka afeksionin, ka dashurinë, ka interesat e përbashkëta, ka vazhdimsinë e jetës prej këtij etutje të dy së bashku për qëllimet për të mira. Por në ato momente kur ne shikojmë shumë familje të cilat kanë konsumuar shumë nga funksionet e tyre dhe vazhdojnë të qëndrojnë në këmbë, atëherë mund të themi se e vetme gjë që kanë mbetur është ky kompromis që ata kanë lidhur me njëri tjetrin. Që nuk duhet ishte zgjidhja më e mirë apo jo? Natyrisht që jo, por për fatin e keq këto ndodhin dhe ne i shikojmë ka çifte të cilat duken se familja që kanë krijuar është një familje shëndetshme, por ata nuk janë të lumtur brenda saj. A kemi sot përballjen më të fortë midis brezave? Shumë e fortë është. Është e fortë sepse është natyrshme të jetë e tillë, por pse bëhet e fortë sipas meje është sepse të rinjt nuk e kanë mundësinë të shkëputen, të zhvillohen si personalitet i mëvetësuar, të konsolidohen në vetë besim, të rregullojnë ekonominë familjare personale dhe janë të detyruar që të gjithë këto konflikt ndërbrezor të mos e shpërthejnë, të mos e flasin, por ta jetojnë edhe ta përtypin. Unë jam e mendimit që një shoqëri zhvillohet në shkallën kur njerëzit i shpëtojnë varësive nga njëri tek tjetri, në kuptimin organik të fjalës. Dhe në këtë kuptim mendoj që shumë prej të rinjve tanë, pavarësisht se janë brez tjetër, kanë dëshira tjera, konformohen si rezultati pamundësive për të shkëputur e për qëndë më vetësishëm në atë që duan të bëjnë. Edhe në këtë kuptim unë shikoj që ka shumë të rinjtë të cilët në modelin e ri që krijojnë, adoptojnë një model që e kanë marrë në familje, e cila jo në çdo rast ka qenë një familje emancipuar, një familje e hapur në kuptimin e mendësisë, por reflektojnë në shenjat familjeve të ndrydhura, familjeve të mbyllura, ku ilustrohet shumë mirë shpreha Darda bie në Dardh. E vërtet, edhe aq më tepër kohët kanë treguar dhe eksperienca që nëse sa më tepër ta mbyllësh një individ, aq më shumë ai do të shpërthejë në një moment të caktuar. Në fund të kësaj bisede, Entel, që është shumë interesante kur flet me ju, a themi sot që ndodhem në një krizë të madhe familjare shqiptare? Apo është një sfidë kjo që herë të avon duhet ta kalonim? Unë nuk jam shumë për mendimin për mendimet përgjithësuese. Në formë dramatike e ndjen la situata. Po, dëgjoni, edhe vetë studiuesi ndahen sipas paradigmave teorive që ata përqafojnë. Për shembull, ka studiues të cilët janë kritik.
Ata kanë përqafuar shkollën e mendimit kritik dhe gjithmonë mbajnë të linjë. Ka të tjerë studiues të cilët e paraqesin shoqërinë ashtu siç ajo është, po ka të tjerë të cilët flasin për shoqërinë ashtu siç ata duan që ajo të jetë. Kështu që në këtë kuptim unë mendoj që hera herës lëvizte edhe te kjo paradigma e fundit. Unë nuk mendoj se shoqëria shqiptare familjen e ka në krizë të madhe. Mendoj që familja shqiptare ka shfaqur dukshëm kriza. Dhe kur ti jep sinjalet e krizës, ti si shoqëri e ke për detyrë ta ruash sepse prej saj lindin shumë e shumë probleme dhe kurimi këtyre problemeve duke bërë të shëndetshme të familje e bën edhe shoqërinë vet. Kështu që në këtë kuptim ne po flasim, historitë njerëzore flasin, mediat flasin, politikat të ndryshme sociale mendojmë se janë duke nisur bëjnë diçka në kuptimin e kujdesin dhe e familjes. Në këtë kuptim mendoj që jemi vërtet në situatat kur duhet të japim një sinjal alarmi për treguar më shumë aktiv, se ne kemi vite që flasim për këto probleme, po me sa duket janë në proces. Nuk mund të mira vesh avash të populli. Duhet të bëjmë edhe më shumë. Faleminderit të dashur që ishëm në sot. Ti e pjesë e familjes tonë të One Morning dhe jemi shumë të lumtur. Edhe gjithmonë të ndërsi. Edhe për mua faleminderit shumë dhe ju jeni shumë të këndshëm dhe ju thoni gjëra shumë bukura. Na ka nisur një mëngjes i bukur, duke folur për familjen, duke nxjerrë në pamje natyrisht problematikat, por duke kuptuar edhe rëndësinë e saj, bëhemi vetëm ndërgjeshëm për ta bërë të bukur jetën e tyre. Publicitet, rikthehemi pas pak.